Lidhur me Uluziun që mund t'i vesh çdo emër, Uluziu është peng i dosjes i cila në regjistrime nxjerr se Uluziu nga çunat e Londrës ka marrë 600.000 euro dhe përveç kësaj ka kërku edhe një çantë Louis Vuitton dhe kur i thot ai në telefon po këtë çantën Louis Vuitton për ke ke tha ja thot e kam për bashkëshorten jo jo thot nuk i bën çanta Louis Vuitton ti bashkëshortes i ke për tjetër kënd Se ja dini dhe lidhjet Uluziut, a më të apo jo. Pra, pra Uluziu, që në momentin që të thirret, Uluziu i ka të paktën 8 vite deri në 12 vite burg. Prandaj dhe ai është i gatshëm të bëjë çdo kompromis, vetëm t'i shpëtojë kësaj dosje që nuk i shpëton kurrë. Përveç kësaj, ky Paska familjarë, sipas të dhënave të mediave, nuk mund të them me dokumenta, por të implikuar në afera të ndryshme korruptive. Pra, Uluziu është një skllav i dosjeve të tij. Po për ditëlindjen, urimin, mesazhin? Urimin më të shkëlqyer ia bëri Protesta rinore qytetare me datën 4 korrik, e cila me madhështinë e saj përsëriti 20 shkurtin e vitit 1991. Ajo ishte një një protestë me kreativitetin më madhështor, më të jashtëzakonshëm që është parë ndonjëherë në Tiranë. Dhe ata, ata, ia bënë të gjitha urimet që meritonte. Po ju personalisht, keni një urim? Unë bashkoj zërin tim me protestën, ky është e gjithë përgjigja ime, bashkoj zërin tim me ata të protestës për urimin që i bënë.